çka nëse ndodh që një martesë të ndodh pa dashuri? Çfarë na thot Islami, çfarë na mëson Kurani dhe mësimet e pejgamberit ton alayhis salam kur kemi të bëjmë me një martesë e cila nuk ka ardhur si rrjedhojë dhe rezultat i dashurisë mes atyre dy trive, mirë po ka ardhur një martesë në rrethana të caktuara, mirë po martesa është pa dashuri. Në fakt Islami nuk preferon që në mënyrë dhunshme apo pa vullnetin e mashkullit dhe të femnës të lidhet një jetë bashkëshortore. E në veçanti kur kemi të bëjmë me vullnetin dhe bindjen e lirë të gjinisë femërore. Do të thotë Islami jon, mësimet e Kuranit dhe të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam kanë konsiderat jashtëzakonisht të madhe për lirinë dhe vullnetin e lirë të vajzës, që ajo duhet të jepet rasti që ajo ta shpreh lirshëm bindjen dhe vullnetin e saj. Kjo nuk i bie që familja, kujdestari të mos jenë ata të cilët tërkohën e monitorojnë jetën e vajzës së tyre dhe nuk e ndihmojnë vajzën dhe djalin e tyre në marrjen e këtij vendimi shumë të rëndësishëm, që është një vendim jashtëzakonisht i rëndësishëm për jetën e djalit dhe të vajzës. Mirë po, ajo çka dua ta them fuqishëm dhe me zë të lartë është se Islami nuk e privon dhe nuk ja merr të drejtën vajzës, po them me theks të veçantë, nga se në të kaluarën edhe në shoqërinë tonë ka qenë një mentalitet i atill që vajzat nuk i kanë pyet pothuajse fare kur ka ardhur momenti i martesës së tyre. Prindrit e tyre, kujdestarët e tyre, familjarët e tyre i kanë martu në rrethana të atilla që fare nuk është pyetur dhe nuk është dëgjuar vullneti dhe zëri i saj. Dhe ndoshta me qëllim apo pa qëllim, dikush sigurisht nga pa njohuritë e tij, nuk ka qenë informuar, është mundu që këtë mentalitet t'ia lënë në përgjithësi fesë islame. Dikush ka menduar se Islami dhe muslimanët janë të këtillë, ndërsa kur ne e shiqojmë Islamin ton, kur ne e shiqojmë mësimet e fesë ton, kuptojmë se Islami fuqishëm ja jap të drejtën vajzës dhe ja jep rastin dhe mundësinë që të dëgjohet zëri i saj, që të delë në pa bindja dhe vullneti i saj i lirë në këtë drejtim. Do të thotë, edhe një herë po e përmbylli. Vajza duhet të jetë e lirë, vajzës duhet t'i dëgjohet bindja dhe vullneti i saj i lirë, mirë po kjo nuk nënkupton se ajo është e pavarur në plotëni, kjo nuk nënkupton se ajo ka të drejtë të merr çfarëdo vendimi që asaj ju ka mbushur mendja, mirë po Islami kërkon që kujdestari i saj, prindët e saj, familja e ngushtë të jenë gjithmonë ata që do të jenë pranë vajzës, të jenë ata gjithmonë që do t'i asistojnë vajzës dhe do ta ndihmojnë që ajo ta merr vendimin më të mirin për jetën e saj dhe për të ardhmen e saj. Prandaj Islami nuk preferon martesën pa dashuri, dhe që të mos keq kuptohem, edhe një herë po e them, e kemi fjalën për martesë legjitime dhe dashuri legjitime që nuk shkelen rregullat dhe dispozitat e fesë tonë, sikur shpjegova më herët.